Kur më ka rrëh boks që që të, ma ka kris kejt fulqin, ma ka qu kejt ka ma ka que. Kur më ka rrëh boks qaj, ma ka kris fulqin. Pa bi gari hak, pa sha kit kafe, Allahi madh që të më paralizu të rrefsha. Pa bo send Zotit, send Allahit pa bo. Grësht, kur më ka rrëh grësht mu ma krisi me fulqi me kejt. Qi kash më bo e? Na më bo fulqi atë. E kanë thirrë emergjencën, ordë emergjenca më ka mjeku mrena në stacion policisë. Se këto janë fakte, tamam fakte që më kanë bo mu, policia e Kosovës, veriu. Bash stacioni veriu. Se ata krejt do të me suspendu. Normal, me pos ligj funksional, me pos drejtësi, tamam që do të me kon drejtësia, drejtësi, ata do të me suspendu komplet krejt stacionin. Pej Sulejman Sulejmanit e deri në fundit atë në vitin 2016, që cilët janë kon atë në detyrë, krejt do të me suspendu ata. Rend do të me suspendu, se ata ma kanë shkatru jetën mu. As më folë Zoti fëmi, as më folë Zoti kurgjo, se më kanë prish. Komplet krejt stacioni më kanë gju. Deri edhe togeri u merë me mu. Deri edhe togeri u ordhe dhe ajo më ka ra. Para me njësi speciale. Pa ran krejt komplet stacioni. Komplet stacioni. Bre motrat jau shqipsha ran dhe pit parit e terin të fundit në terin pastrus. Jau shqipsha grat, qikat, komplet kabilen pedh jau shqipsha aty. Motrat jau shqipsha aty ku i keni. Grat jau shqipsha aty. Familjen mbark jau shqipsha aty. Edhe dekni të mbërr jau shqipsha aty që i keni shti. Edhe që ata në dhe që i keni shti, edhe që ata një ka një jau shqipsha aty ku i keni. Familjen jau shqipsha aty. Ku mos me i sha tani këta? Ku mos me i sha? Po do të më i sha ditë edhe natë, more, po nëse jam të ju sha. Veç ata që më keni bo keq, veç juve që më keni bo keq. Juve jau shqipsha dhe thëmin djep aty. Bash edhe thëmin në djep jau shqipsha aty ku i keni. Kabilen jau shqipsha aty. Motrat jau shqipsha aty, si të vere mall. Bash vere maksimaloka. Jau shqipsha komunistat e nonës jau shqipsha. Diktaturën e nonës jau shqipsha aty të sërbëve. Se jeni ma sërbë se sërbë. Bash ma sërbë se sërbë të një. Se mendoni që e keni shliru Kosovën një. Jau bash garot jau shqipsha aty. Familjen pedh jau shqipsha aty. Teknit jau shqipsha një ka një aty. Rame një ka një. Bash një ka një familjen jau shqipsha aty. Bash juve të veriut. Bash juve të veriut jau shqipsha komplet fisin aty. Garot jau shqipsha aty ku i keni. Desprema jau shqipsha qikat aty. Bash qikat jau dhënofsha aty. Një ka një. Vregranimin jau shqipsha aty. Tani në Lipjan isha në shetitje, isha të ushtru. Isha të ushtru, pas isha në fund me e lek të shetitjes me kejt aty të burgit, isha të ushtru. Edhe po më vjen ai vazhdime, që na i beke vazhdimet aty me na i pru ka 2 muaj vazhdimet aty. Tha Mentor Osmani cili është? Tha shënë janë. Tha, i bën të esha të gati, tha, dhe ki, tha, me shku pi shpije. Tha, shlebe mos li kuqe. S'besojsha, për Zotin jo, se bëjsha men, thësha, këta kanë më hup Chelsea. Bash kanë më hup edhe Chelsea kanë më hup, në deti dikun. Një 10 vjet, 2-13 vjet thësha bërë me dhojnë, se falshin për tëri, fal vepra, thëshin ti ke bo, krejt ti ke bo. Po tha se unë kesh thash të Supermani kesh unë. Bash Supermani kesh unë gjithë të vepra me jo bo në juve. Ti ke bo, ani. E shini a keni fakte, nëse keni fakte edhe ai 300 vjet amni. Veç në so kimja flugi, diçka tash më del mu. Po e desha 100% që s'kum bo, edhe s'kisha bo, për Zotin. Për Allahin s'kisha bo. Edhe e desha që 100% veç maltretim psiqik e kam edhe kanë me munu fort. Kanë me më rrej fort aty. Edhe pa dhe qashtu ma bënën, qashtu ma bënën, veç i më shku aty në në ditë lindja aty që kom qillu, veç për qëta më kanë rrej. Veç për qëta. Se kanë thonë kë kënën, kë ful, kë kallzon, kë krejt për ata, kush janë personat, edhe na i qet kë krejt me emna mbi emna këtë, edhe ja rrosëm karin para me taktina. Unë si njofsha personat, pos një njeri në gjofsha që aty që më shku shpitim, se në njofsha. Edhe ai nuk ishte involvum hiç, edhe ajo kish qelë derën personave aty kur e kanë shti kerrën në bërë, ai në post muzikave i kish njoft ata djem, si figurat në muzika të shku, sa i djalin muzika të shku në për muzika gjalla, edhe ata ditë për nuk kerrën në bërë. Unë aty pjavë të qërë, të nejti pita i ditë një djalit mi sti, pije, sa pije, sa alkohole, sa qia nonën full aty. I pit qërën e, të maltretu mu policia e Kosovës, ti e ma beshin. Ua, ik një zot nise nuk jam më në mos e maltretoni mu, se s'kam të bëj lidhja pse nuk s'kam se ju kësha ik, po s'ju ika, po shini që nuk ika, unë nola, po shini që unë nola. Se më t'ju ikën, ata ikën, edhe ju gjetën allti, po mos e maltretoni mu se s'kam të bëj në kurgjo as një njerëzit. Pas që të njërin një këtë që më ka thënë ditë një djali mis vet. Hini që ne ka ditë një djali mis vet aty. Hini që në shtëpi. Mos e maltretoni mu se s'kam të bëj kurgjo. Pe 7 dhe 12 ditës më kanë maltretu. Peri 7 vetë mëngjesit, deri në 12 ditës emergjenca në veri u ardhëm kam jeku. Kejt i shkym, kejt lëmë më kam boe. Njësia speciale dhe krejt policia që e në konë qatë ditën në rrëmat. Në vitin 2016, kanë ndodhur rasti. Më kanë mojt 8 muaj ditë, pa bi gori hak. Edhe plus jo, më kanë rrej, më kanë maltretu pa drejtësisht. Bash pa drejtësisht më kanë maltretu. Pa bo vepër hiç penale. Ves të më rre, ves kanë thonë ky, ves ka me na kallzu kush janë personat. Me i zbulu edhe me na kallzu neve për ta çka din ky. Ves për çta. Mu më kanë maltretu pa bo sen. Pa bo sen zotit edhe për çta unë i shoj. Edhe kum ju shoh ditë edhe natë. Bash ditë edhe natë. Si ti qeli syt, unë juve komplet kabilen kum jau shi aty. Gratë kum jau shi aty. Se edhe krejt ja kum spjegu edhe këtë edhe italianëve këtu ja kum spjegu. Që më keni bo të li farë gjeste, më keni bo. Bash të li farë gjeste. Të li farë rasti të mundu, të li farë vepra të mundu. Veç me mojtë për qelia. Ju. Ja, se s'ja u shkeli venën në heq. Hiç serbë fulca. Nuk ja u shkeli në venin mo. Merë në ju me gjykata ja u shqipsha gjykatat e nënës mbark ja u shqipsha aty. Deknit ja u shqipsha aty. Familjen për ja u shqipsha juve të veritët. Garat ja u shqipsha aty ku i keni. Komplet kabilen zemër ja u shqipsha pit porit e terin të mëramin aty. Familjen ja u shqipsha aty. Thmin ja u shqipsha aty. Bash edhe thmin djep ja u shqipsha aty që i keni. Kabilen ja u shqipsha aty. Bre ja u shqipsha sërtë e nënës ja u shqipsha aty. Veç ku ne ja gjoni hallin jo. Veç ku ne ja u gjoni hallin, ja u shqipsha rëdin e nënës ja u shqipsha atë ma gjëbe. Bre gabel të nënës ja u shqipsha aty. Bre rëdin e nënës ja u shqipsha atë komunista. Se komunista janë ata, pit porit e në mramin. Pit porit e në mramin aty, krejt komunista janë aty. Veç me forcë këqyrin aty, ja u shqipsha grat, ja u shqipsha rat aty. Familjen ja u shqipsha mbirë pidhët aty ku e keni. Deknit ja u e tjetër kujna ja u gjuni njerëzve tjerë. Ja u shqipsha grat aty. Familjen ja u shqipsha aty, veç një shuplok cilët ma keni dhonë ju aty. Ja u shqipsha grat aty. Familjen ja u shqipsha aty ku e keni. Motrat në pill ja u shqipsha aty ku e keni. Bre rët ja u shqipsha sërbë folca. Bashkë si sërbë folca. Ja u shqipsha qikat ja u shqipsha aty. Krejt që i keni për mi 18 vjet aty. Krejt qikat që i keni për mi 18 vjet ja u shqipsha mbirë pillit aty. Familjen ja u shqipsha aty ku e keni. Linda familjen. Ja u shqipsha sërtë e nënës ja u shqipsha aty të verje më dhe të Se letë është mi bo kesh një njeri. Letë është, shumë letë është mi bo kesh një njeri. Po tani të keqës tani rujë të keqës. A rujë se e keqa tani ka më të zonë, ka më ta qi familjen. Bash familjen atë ka më ta qi atë e keqja. Se në keq si kum bo kurr, unë ju kum respektu, ju kum nderue, hajt policie e Kosovës, që i kanë uniformat, bile nuk janë sërb, se kur sërb që na kanë maltretu, na kanë rre, ku më kanë zonë të shit cigare para lufte më rreshin, se thmi më rreshin, më kanë mytë më rre dhe sërb, se ne mo shqiptar. Ja u shqipsha grat, ja u shqipsha aty në pell ku i keni familjen, ja u shqipsha aty. Motrat ja u shqipsha aty të vere mall. Se letë është miro, mi qu dërë një njeri, pa bi gari hak. Po këshyre tash që ju gjonë tash. Kështu tash që ju gjonë pikojt, që ju degjenera ja u shqi rëdin e nëmës atje. A peshe që ju bëjnë? Se ju më keni ro pa drejtësisht, më keni ro aty. Bash pa drejtësisht, edhe më keni mshelë në qeli pa drejtësisht. Më keni shti aty në mrena, më keni maltretu. Se ato janë maltretime psiqike. Bash maltretime psiqike. Unë te për mirë jam. Unë e falenderoj Zotin ati ku shumë fol. Pi veni pëlkuna, veç që ma ka qu Zoti atë imunitetin e furt. Edhe që jam të ju përballu edhe ju kum përballu teri para se me jetë shiknena i ka Italia. So në që kum përjetu që ju kum bojtën e juba, po me kanë konë tjetër kush më ja u kish qirë, që aty ju kish orë kallash mrena stacion ju kish hi. Në stacion ju kish hi, ja u kish qi grat atë. Familjen ja u kish qi rënda atë. Pe atina në kabinë atë, e rënda atë mrena. Ja u kish qi grat atë. Motrat ja u kish qila të tjetër. Po, të ma nxon derën çdo javë, çdo javë të ma nxon derën mu me gjithë grua aty. Të mos më lon aty rahat as me gru, as me familjar. Të ardhë aty çdo javë si me hi n'pazar. Si me hi n'pazar me ble pemë dhe perime aty. Po, bam, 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 dera aty të mos më lon as me flejt as, as me punu as. Në orar të punës më keni ardhë, më keni hjek prej punës aty hajde me neve. Je arrestum. Ka bilen bre javë, qifsha bre aty. As të mos më lon as me punu, as me gjallnu, as me bo kurgjo. Veç qysh me të bo keq. Veç keq qysh me të bo. E tani pse pi shanë. O motrat jau qifsha bre. Grat jau qifsha, qikat jau qifsha.